Tani është koha për bisedën të ndërruar shikues të lajmeve të fundit dhe si që njohëm në hyrjet magazinës, do të flasim me profesorin dhe analistin amerikan Daniel Server. Mirëmbrëma nga Prishtina, zotri Server, faleminderit për kohën tuaj. You're welcome. Faleminderit shumë. Në një shkrim tuaj në fundjavën që shkoi, keni shprehur shqetësimin për përbërjen e re të qeverisë serbe. Cili në fakt është problemi kryesor sipas jush me këtë përbërje të re të qeverisë serbe? Qeveria e re në Serbi është edhe më djathtiste në etnonacionalizm, më afërt me Rusinë, më afërt me Kinën, edhe më shumë se sa qeveria paraprake që ishte edhe ashtu afër tyre. Do thotë i jep vend zotit Vulin që është i sankcionuar dhe pastaj e bën kryeministër ish ministrin e mbrojtjes që ka një dosje, një histori të mbështetjes së sulmeve që janë dënuar. Çfarë do thotë zotri Server kjo përgjigje, nëse mund të themi, e Serbisë për perëndimin në kohën e kritikave për lidhjet e saj të forta që ka me Rusinë? Përgjigja e Serbisë është që nuk do t'ju vënë veshin fare. Ashtu e kam thënë edhe në Twitter, Vučić po janë nxjerrë gishtin e mesëm Shteteve Bashkuara. Dhe cili mendoni që është, ose do të duhej të ishte, qëndrimi Shteteve të Bashkuara kashi këti veprimi që ju po thoni se po e bën Vučić? Unë besoj që Amerikanët duhet të rivlerësojnë politikën e viteve të fundit, që ka qenë për të parafruar Serbinë me ëmbëlsues, me ato karotat drejt veriut, dhe kjo nuk ka funksionuar, ka qenë dështimi plot. E tani duhet të rivlerësohet kjo lloj politike dhe të rivendose si të veprohet me Serbinë. Qëndrimi im personal është që do të ketë një vijë ndarëse në Evropë, në të ardhmen e parashikueshme, nuk do të ketë Evropë të plotë dhe të lirë, dhe kjo vijë ndarëse do të kaloj përmes Ballkanit, jo për skaj Ballkani. Do të thotë Serbia thjesht ka vendosur të jetë pjesë e lindjes e jo e perëndimit. Dhe në këtë kuadër, profesor, si e sheni ju reagimin e përgjithshëm ndërkombëtar për këtë zhvillim, le të themi as pak normal, në këto rrethana, dhe a mendoni se Serbia është dashur edhe të sankcionohet, jo vetëm të kritikohet në fjalorin e zakonshëm politik? Unë sigurisht mendoj që Serbia është dashur të sankcionohet për sulmin e 24 shtatorit. Do thotë një sulm terrorist e mbetur në tentativë është dashur të sankcionohet edhe për sulmet ndaj forcave paqëruese të KFOR-it, është dashur të sankcionohet edhe për rrëmbimin e policëve të vitit të kaluar. Ka pasur shumë, në fakt, raste në të cilat Amerikanët është dashur të mendonin për vendosjen e çfarë do lloj ndëshkimeve që janë dashur ndaj një Serbie që është e qarë, nuk ka fare kufi, ose ndoshta një kufi këtë vogël, është thjesht e papranueshme që kanë vazhduar me karrota të tilla, siç e thamë. Në anën tjetër, zotri Server, ajo që nxiti reagim të madh në Kosovë është deklarata e përfaqësuesit të BE-s për politikë të jashtme, Josep Borrell, i cili tha se mezi pret që të bashkëpunoj me qeverinë e re serbe. Si e pat ju këtë deklaratë të këtij zyrtari të nivelit kaq të lartë në Bashkimin Evropian? Do të ketë qenë një deklaratë këtë formale ose pro forma, edhe pse nuk është dashur të jepet një deklaratë e tillë, do të thotë që për një marrëdhënie normale diplomatike me BE-n, Serbia sigurisht që duhet të bëjë reforma të duhura, e më rëndësishme, ndoshta nuk janë as të tjerat që kanë bëjnë me Kosovën, por që me vetë serbët, reformat që lidhen me vetë popullin serbë, qeveria aktuale serbë,
është ajo që ka shënuar rënje në kuptimin e demokratizimit, edhe besoj për të gjithë e ka lexuar këtë, mediat nuk janë të lira, nuk ka zgjedhje të lira të drejta, nuk është një Serbi që mund të mirëpritet në BE. Dhe Borrelli nuk është dashur të bëjë një deklaratë të tillë, me një deklaratë këtë pro forma, ashtu komplet borale, formale, por që Borrelli ka bërë deklaratë të tilla të pamençura shumë shpesh. Por a e rrit edhe më shumë kjo dyshimin dhe shqetësimin e thënë shumë herë në Kosovë që zotri Borrell, si përfaqësues i politikës jashtme të BE-s, mund të jetë edhe një anshëm për shkak këtë raporteve që ka me Serbinë dhe zyrtarët serb atje? Besoj që është këtë e qartë që Borrelli, Lajçaku, Escobari kanë qenë ekstremisht të butë ndaj Serbisë dhe nuk shoh ndonjë ndryshim në qendrimet e tyre. Besoj që për të ndryshuar politikën në këtë pikë edhe i gjithë personeli duhet të ndrohet. Ndërkohë, profesor, pos lidhjeve me Rusinë, tani të zyrtarizuara, duke pasur në poste të larta qeveritare njerëz të lidhur me Moskën, Serbia po e forcon marrëdhëniet edhe me Kinën. Shumë shpejt në Beograd pritet që të shkojë presidenti kinez. Çka flet për ju kjo vizitë e liderit komunist dhe çfarë mesazhi jep ajo në këtë kohë në cilën jemi? Unë besoj që Vučić e ka bërë këtë të qartë me atë ato kontaktet ndërkombëtare të së voni. Ai i preferon diktatorët e botës kundrejt liderëve demokratik të botës. Nuk është vetëm presidenti Xi, sepse ai e ka vizituar, janë takuar me është takuar Vučić edhe me Putinin, me Salijevin e Azerbajxhanit, me Lukashenko në Bjelorusis, edhe Orbanin e Hungarisë. Thjeshtë shokët e ti duke që t'jenë këtë diktator. Ky është mesazh i qartë që edhe ai dëshiron të jetë i tillë. Ky është grupi të cilin dëshiron ti përkasë. Por në këtë përpjekjet e tij për të dukur i tillë, siç po thoni ju, si shokët e tij diktator, a mendoni që dalin të jenë të kota ndoshta përpjekjet edhe amerikane edhe evropiane për një demokratizim dhe një rikthim të Serbisë nga Bashkimi Evropian? Unë besoj që kanë dështuar, këto politika thjesht kanë dështuar, kanë qenë të kota dhe sinqerisht nuk besoj që ka nevoj për Serbinë, aqë sa Serbia ka nevoj për perëndimin. Pra që mendoj që është koha që të shkëputen disa fonde, sepse perëndimi ka qenë shumë dorë lirë në kuptimin e financimit, besoj që ka ardhur koha që të ndalen disa prej këtyre fondeve, ka ardhur koha që të ketë pasoja reale për veprimet e Serbisë, jo vetëm në Kosovë. Besoj që është fatkeqe, unë do të preferoja një Serbi demokratike, gjithmonë kam qenë mbështetës i fuqishëm i demokracisë në Serbi, edhe gjatë periudhës së Miloševićit, edhe pas tij, edhe në periudhën e Tadićit, edhe periudhën e Nikolićit, po që e kemi të qarë që do thotë nuk mund ta detyrojmë një gjë të tillë. Nëse Serbia preferon diktaturën dhe lindjen kundrejt demokracisë e perëndimit, pra duhet ta respektojmë atë zgjedhje. Dhe krejt këto zhvillime, zoti Server, po ndodhin në kohën e përpjekjeve dhe thirrjeve ndërkombëtare për Serbinë që të bëjë hapa konkret për arritjen e një marrëveshje me Kosovën. Çfarë sinjali janë këto veprime të Serbisë për këtë proces dhe për këtë përpjekje ndërkombëtare? Serbia, besoj, ka bërë shumë të qartë që nuk do të implementoj marrëveshjet e shkurtit dhe marsit përsa i përket normalizimit, pra të marrëveshjet e vitit e kaluar. Pra, ka implementuar disa masa krejtë vogla sa i përket tabelave të veturave dhe pastaj disa dokumentet e tjera, por që procesi i gjerë i normalizimit
Serbia thjesht ka thënë jo. Edhe ka thënë këto me shkrim në një letër që është dërguar nga ish-kryeministri Brnabić. Serbia ka bërë këtë të qartë. Pra, vetëm njerëzit që duan ta mashtrojnë veten mund të besojnë ende që Serbia është e gatshme që të bëj atë normalizimin e gjerë me Kosovën. Thjesht nuk është e gatshme ta bëj këtë. Nuk e di nëse edhe Kosova është e gatshme që të veproj me këtë Serbi më, por kjo nuk do të testohet, sepse Serbia nuk do të japat mundësi. Dialogu mes dy vendeve ka ngecur dhe në këtë drejtim pritet që të ketë zhvillime, sidomos pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, pasi që do të ketë edhe emisar të ri për dialogun, sepse Lajçak do të largohet. Ish presidenti Sloven Borut Pahor e ka shpallur kandidaturën e tij për këtë pozit. Si mendoni se do të ndikoj kjo dhe a mendoni se dialogu mund të marrë një dinamik të re pas zgjedhjeve që do të mbahen në qershor në Bashkimin Evropian? Unë besoj që është një mundësi, nuk e një zotin Pahor personalisht, nuk e di si cilat janë qëndrimet e ti mbi Kosovën dhe Serbinë. Thjeshtë Lajçaku e një situatë në Balkan gogja mirë, dhe ai dhe Amerikanët kanë vendosur një lloj politike të karotave për Serbinë dhe pastaj ati shkopit për Kosovën, që nuk ka funksionuar farë, por sepse njohuria për situatën mund mos sjell edhe efekt shmëri në atë situatë. Tani, do të doja të shoh se si Jim O'Brien do t'i menagjoj gjërat, sepse ka bërë të qartë që ai nuk i ka të njëjtat ndjenja sa i përket karrotave për Serbinë, sepse ka thënë këtë qartë sa i përket Srebrenicës me zotin Vučić, por që edhe ai po merret me këtë ide në asociacionin të komunave me shumicë serbe. Dhe kjo ide që rrjedh nga marrëveshja 2013-s është ide e mirë, por që nuk ka në vakum. A ka ardhë me atë shpagimin për investim, pra që është normalizim i marrëdhënieve për pjesëmarrje të serbëve të Kosovës në institucione dhe pastaj njohje në vlefshmërisë kushtetutës dhe gjykatave në gjithë territorin e Kosovës dhe pastaj pa ndërhyrje brenda Kosovës dhe mos pengim i antarësimit në institucionit ndërkombëtare. Dhe ky lloj shpagimi do të thotë për asociacionit nuk është arritur, pa është bizare që Serbia pret që të krijohet asociacioni nëse nuk e ka përmbushur pjesën e vetë të marrëveshjes. Zoti Server, këtyre ditëve në Kosovë nxiti reagime e diskutime të shumta një lajm i mohuar nga Washingtoni se Departamenti i Shtetit e ka larguar nga detyra e emisarin për Ballkanin, zotrin Gabriel Escobar. A dini ju a ka diçka të vërtetë në këtë aspekt dhe si e vlerësoni angazhimin e Escobarit, sidomos në raportet mes Kosovës dhe Serbisë? Nuk e kam asnjë lloj ideje. Besoj që kjo do të duhet të ishte pyetje për Departamentin e Shtetit, e jo për mua. Me të vërtetë nuk kam se si ta di deri më tash. Roli i tij në dialog me atë të Lajçakut është e qartë që dialogu është ngrirë, është ka dështuar për shumë vite, ka prodhuar tepër pak. Kështu që besoj që duhet të fillohet nga kjo premisë, që dialogu ka dështuar për momentin që flasim. Tani, pyetja bëhet, çfarë mund të bëjmë për të rigjallëruar një lloj procesi të paqes midis Serbisë dhe Kosovës? Dhe është pyetje e vështirë, por që është pyetje që edhe Washingtoni, edhe Brukseli duhet të ballafaqohen me ta. Dhe kur jemi tek dialogu, zoti Server, tema që më së shumti e ka bërë të ngadalt ritmin e ecjes në këtë proces, është asociacioni komunave me shumicë serbe. Qeveria e Kosovës thotë se asociacioni nuk mund të nxirret nga pakoja e marrëveshjes bazike. Si e shihni ju këtë problem, a mund të gjenden ndonjë model për zgjidhjen e kësaj teme, apo mendoni se do të vazhdoj të mbetet në këtë stad dhe me këtë do të vazhdoj edhe mungesa e asaj gjallërisë për cilën folët në dialog?
Nuk do ta thoja, nuk di se si t'ia them. Asociacioni ka qenë gabim i madh. Llajçaku dhe Escobari i kanë premtuar njerëzve në Beograd që do të arrijnë ta sigurojnë këtë asociacion. Dhe kjo është treguar të jetë premtim i rreshëm. Unë besoj që ka qenë diplomaci e dobët. Ka qenë gjithmonë këtë e qartë që asociacioni mund të themelohet vetëm në kontekstin e njohjes së sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Kjo njohje mund të jetë më pak formale, më shumë formale, mund të jetë ligjore ose de facto, por që duhet të jetë reale. Pra që Serbia ta kuptoj, ta njohë, që Kosova qeverisë në mënyrë legjitime në gjithë territorin e Kosovës për të ardhmen e parashikueshme, pra për gjithmonë, që ta themi faktikisht. Dhe Serbia nuk është e gatshme që ta pranoj këtë, e kuptoj shumë mirë. Që Kosova thot, as ne nuk jemi të gatshme ta pranojmë asociacionin. Po, pra, asociacioni është brenda marveshjes së BE-s, por që është bazuar në kontekstin e njohjes së integritetit territorial dhe nuk ekzistojnë midis dy vendeve që nuk e njohin njëra tjetrën këto marveshje. Pra, asociacioni që vjet si i pari, Llajçaku, i kam thënë shumë më parë që do të ishte gabim i rëndë që të vijë një asociacion i tillë, dhe ai kishte theksuar në një farë mënyrë që nuk do të ishte i pari, por që fakti është që e kanë vënë si pikë të parë. Unë mendoj edhe me insistimin e amerikanëve, dhe ky premtim asociacionit ka qenë që ai që ka rënuar perspektivën e dialogut. Pra, ky premtim duhet të lihet anësh e të vihet aty ku duhet, pra në fund të procesit e jo në fillim. Por themelimi i asociacionit, zotri Server, është kërkesë e fuqishme e miqve dhe aliatëve kryesor të Kosovës me në krye SBA-t. Si duhet i përgjigjet Kosova kësaj trysnie, nëse mund të themi? Apo mendoni se qëndrimi aktual i qeverisë Kurti është i duri, ose e kundërta, është qëndrim që do ta çojë vendin në izolim gjeopolitik? Është gjithmonë e rëndësishme të bëhet e qartë se çfarë mund të pranohet në çfarë kushtesh. Unë besoj që do të ishte e mençur që qeveria e Kosovës që të dërgojë statutin për asociacionin, duke e bërë të qartë se me çfarë kushtesh do të ishte e gatshme që ta pranonte një organ të tillë. Por tani, sinqerisht, nëse marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë normalizon në një moment të caktuar, Serbis nuk do t'i bëj fare për asociacionin. Asociacioni për Vučićin është përpjekje për të krijuar një autoritet qeverisës mbi serbët, së paku në veri të Kosovës, nëse jo në gjithë Kosovën. Pra, është kjo ideja e botës serbe, dhe të kjo është këtë thejbi. Sapo që kjo ide të zhduket, theksi serbisë tek asociacioni do të zhduket po ashtu. Unë pretendoj që të jem një lloj kombare i asociacionit ekzistues të komunave të Kosovës, sepse është themeluar si pjesë e një takimi që pata ndihmuar të organizoja në Shtetet e Bashkuara para shumë vitesh. Dhe shumë nga aktivitetet legjitime të një asociacioni do të mund të bëheshin në kuadër të asociacionit ekzistues të komunave. Nëse çështja është tek transparenca e komunitetit serb atje, mund të arrihet shumë përveç këtij asociacioni. Dhe unë besoj që është një qëllim legjitim dhe jam në favor të transparencës
për gjithë ndihmat që Serbia dërgon tek komuniteti serb dhe jam në favor të ndihmës që vjen nga Serbia për komunitetin e vet, për sistemin arsimor apo sistemin shëndetësor që mund ndihmojë. Pra, ekzistojnë pika legjitime që asociacioni mund të marrë përsipër dhe pastaj ndonjë institucion tjetër, dhe kjo normalisht kërkon diskutime serioze midis dy fqinjve, dhe jam shumë në favor të kësaj. Tash po flasim për asociacionin, zotri Server, pyetja që më së shumti shtrohet tyre ditëve në Kosovë është nëse asociacioni është kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. A mendoni se do duhet të kushtëzoj antarësimin në këtë organizatë me themelimin e asociacionit, apo besoni se kjo është çasi i gabuar, nëse kemi parasysh faktin që Kosova, siç është thënë në raportin e kësaj organizate, i ka plotësuar kriteret për antarësim? Unë do të preferoja që nuk do të ishte, të mos ishte pra para kusht për antarësim. Nuk e kuptoj se pse mund të jetë e tillë. Do të thotë, Serbia së paku nuk është kërkuar krijimi i një asociacioni të komunave me shumicë shqiptare në Serbi. Dhe asociacioni i tillë mund të ekzistojë, por që nuk ka fare as për afër ato autorizime që po i kërkon Serbia në Kosovë. Do të thotë, reciprociteti është rregull themelor në diplomaci. Nuk e di pse kërkohet asociacioni. Asociacioni nuk ka qenë në parakusht për asnjërin në vend për antarësim, dhe që të jemi sinqert, antarësimi në Këshillin e Evropës që i jep qytetarëve serb, edhe atyre shqiptarë, edhe të gjithë qytetarëve, pra ata do të kenë qasje në gjykatën evropiane për drejtat e njeriut. Dhe kjo do të ishte gjë e mirë për të gjithë, për atë sa kuptoj unë. Është me të vërtetë fatkeqe, është dëm që kjo është bërë tashmë kundërthënje. Serbia do duhet të avokonte për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, e jo ta rezistojë ata. Jo që ka avokuar për antarësim, por e ka vazhduar fushatën lëbuese kundër antarësimit të Kosovës, duke shkelur në këtë mënyrë edhe marrveshën që e ka arritur ose zotimin që e ka dhënë se nuk do të pengoj Kosovën në rrugën e antarësimit në organizata ndërkombëtare. E derisa, zotëri Server, Serbia nuk po sankcionohet për asnjë nga veprimet e saj, përfshirë edhe shkeljen e marrveshës për antarësim në organizata ndërkombëtare, Kosova tash e sa muaj vazhdon të jetë nën masat vendosura nga BE-ja, të cilat edhe përkundër plotësimit të kushteve kryesore nuk po hiqen. Si e shihni ju këtë qëndrim të BE-s dhe a mendoni se ka ardhur koha një mend që këto masa të hiqen përfundimisht? Absolutisht që po. Unë do t'i hiqja dje, apo t'a kisha pushtetin, janë thjesht qesharake. Ato janë vendosur si reagim ndaj zbarkimit të policisë në veri të Kosovës. Policia Kosovës ka çdo të drejtë për të qenë atje në veri, dhe profesionalizmi i policisë së Kosovës ka qenë ai që ka penguar katastrofën e 24 shtatori, kur ka pasur përpjekje për një provokim të tillë terrorist në veri të Kosovës. Pra, pasojat si që ka quajtur BE-ja nuk kanë kur farë kuptimi. Ato do duhet të iqëshin që nesër. Dhe që ta them drejt, pasojat reale për Serbinë do duhet shën vendosur me njëherë. Po ashtu, a e presun e këtë të ndodhi? Jo, por që unë po them ajo që duhet të ndodhë, dhe jo ajo që ka mund të ndodhë. Po situatën e sigurisë, zotri Server, se sheni nga prizmi juaj. Fundjavën që shkoj, kishte një tentim vrasje të një politikani serb në veri, derisa edhe KFOR-i dhe policia e Kosovës u sulmuan në Leposavić. A mendoni se planet e Serbisë për destabilizim të situatës në atë pjesë po vazhdojnë, janë gjallë dhe nuk po pushojnë asnjëherë? Absolutisht që po.
Nuk besoj që vullini është dorzuar, as pak. Unë besoj që qeveria e re do të nxisë provokim pas provokimi, sepse Vučić thjesht ju ka dhënë leje, ju ka dhënë atë mohueshmërinë e mundshme me incidentin e fundit, por që po përpiqet që të shtyjë përpara destabilizimin e veri dhe që ta përdorë këtë pasaj si argument për ato që duhet ketë asociacionin apo dhe edhe ashtu si që ka bërë kërkesën që të dërgoj tanke në veri e kështu mëra. Vučić ka qëllime dashakeqe, kjo është krejt e qartë, dhe aji do të vazhdojnë derisa t'ja dalë të marë kontrolin në veri, nëse Beja dhe Shëbaja nuk i dalin për balë për të vepruar ndryshe. Zotri Server, ju falenderoj edhe njëherë për kohën dhe për mundësinë që të flasim bashkë. Faleminderit që nuk hezitoni asnjëherë të jeni pjesë e magazinës Lajmet e Fundit. Për opinionet tuaja shumë të vlefshme për situatën në të cilën po kalon vendi ynë.